ata po shtohen. Marim kredinë e emrin tënd. Të vjedhin kartën e kreditit. Të shesin një apartament dy herë. Të marrin para për të futur në punë. Të marrin para për të hedhur fallë që të martohesh. Janë ai shumë dhe shfaqen nga format më të ndryshme. Mashtruesit. Por mund të mashtrosh edhe me kartat e kreditit. Ndjekim historinë më të fundit në Shqipëri, e cila ka të përfshirë shtetas afrikan. Nga Kameruni jetoni në Shqipëri dhe ishin pjesë e një super vjedhje me anë të mashtrimit. Mbi 4 milion euro dëme kishin bërë së bashku edhe me dy shtetas shqiptar dhe 8 të tjerë të shpallur në arrest ndërkombëtar gjatë operacionit koduar phishing. Për policinë ky lloj mashtrimi është era e parë që bëhet në Shqipëri. Në gjykat, ata u përpoqën të mashtronin sërish se nuk ishin në DNI dhe se ishin thjesht përkthyes, por në fakt askush nuk i besoi. Ndërsa Fat Bardanja dhe Gentil Kupe janë dy pjesëtarët e tjerë të një rrjeti që drejtohej nga jashtë Shqipërisë. Pasi zbulonin emailet të kompanive të cilat kërkonin blerje të madhrave, ata ndërhynin në rrjet dhe i ndërronin llogarinë bankare. Më pas i transferonin menjëherë dhe i tërhiqnin. Por për një gjë të tillë u duhej patjetër bankat shqiptare dhe mundësia për t'i tërhequr këto para. Por në fakt edhe pse bënin të paditurin në gjykat, ata bënin jetë luksoze me paratë të cilat i tërhiqnin në llogaritë të një nigeriani, i cili ishte edhe përfituesi kryesor i të ardhurave. Kjo goditje e kësaj skeme kriminale realizohet për herë të parë në territorin e Republikës së Shqipërisë. Kjo skemë quhet mashtrimi pagesës nëpërmjet postës elektronike, pasi këta shtetas, si dhe në bazë të dyshimeve të arsyeshme, së bashku me shtetas të tjerë jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, kanë kontrolluar komunikimet e postës elektronike midis klientëve dhe subjekteve tregtare. Pasi kanë ndërhyrë në sistemin kompjuterik, ata kanë qëndruar të fjetur derisa kanë parë kërkesa specifike në lidhje me fonde ose pagesa të ndryshme. Në këtë moment, këta shtetas kanë bërë lëvizjen e tyre. Ata kanë kontaktuar klientin duke marrë rolin e subjektit pritës të fondeve, duke informuar ata se detajet bankare të kompanisë kanë ndryshuar dhe duke kërkuar që ata të transferojnë fondet në llogarinë e re. Ata duke qenë në brendësi të komunikimeve kanë qenë në gjendje të prodhojnë një mesazh të postës elektronike me pamje të njëjtë me të vërtetin. Që kjo skem funksiononte, këta shtetas kishin hapur subjekte tregtare fiktive dhe në shumë raste me dokumenta të falsifikuara, të krijuara nëpërmjet pajisjeve elektronike, por dhe llogari bankare me dokumenta të falsifikuara, si dhe administrator subjektësh të ndryshëm. Pasi vlerat monetare transferoheshin në llogaritë që këta shtetas kishin çelur, ato tërhiqeshin dhe dërgoheshin në shtete të tjera. Dy shqiptarët kishin një rol të thjeshtë: hapjen e bizneseve fiktive pranë ÇKB-s, si dhe tërheqjen e parave në banka. Shifra e tërhequr më e madhe ndonjëherë shkonte në 300.000 euro. Megjithatë, lëvizjet e tjera ishin më të vogla. Denoncimi erdhi nga jashtë Shqipërisë, me një dëm prej 4 milion eurosh ndaj biznesmenëve të huaj një rrjet në Dukje. Pa ndonjë sofistikim, mashtruan më shumë se 12 biznesmen, njëri prej të cilëve ishte i pari që bëri denoncimin në policinë shqiptare. Deri tani janë evidentuar 10 subjekte që kishin rënë prej këtij mashtrimi nga vende të ndryshme të botës. Përveç Shteteve të Bashkuara dhe Gjermanisë, grupi kishte vjedhur dhe mashtruar në Angli, Turqi, Belgjik, Zvicër, Finland, Lituani dhe Filipine. Vlerat monetare të evidentuara dhe të dyshuara si të ridrejtuara nga këta shtetas, si pasojë e kësaj skeme kriminale, janë rikthyer tek subjektet që i kanë dërguar ato, duke minimizuar dëmin dhe viktimat e mundshme. Deri tani dyshohet se këta shtetas kanë ushtruar aktivitetin e tyre kriminal për një periudhë gjatë kohore për rreth 2 vjetësh. Dhe së bashku me shtetas të paidentifikuar jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, mund të kenë kryer mashtrime të pagesë nëpërmjet postës elektronike në një shumë prej rreth 4 milion eurosh. Me cilësinë e provës materiale janë sekuestruar një automjet, pajisje kompjuterike, laptop, telefona celular, karta SIM, pajisje kompjuterike, tablet, vula subjekte tregtare, karta krediti dhe debiti, karta memorie, pajisje tjera elektronike ndihmëse, dokumenta të ndryshme si vërtetime bankare, fatura bankare, fotokopje pasaportash shtetësi shqiptare të huaj, ftesa për leje qëndrimi, kontrata ndryshme notariale, prokura përfaqësimi e tjerë. Shqipëria shpalli arrestin ndërkombëtar për 8 shtetas të huaj të tjerë, të cilët
mendohet se ishin pjesë e këtij rrjeti. Në fakt ata ishin realizuesit kryesor të këtij mashtrimi, pavarësisht se tërheqjen e parave e bënin dy shqiptarët. Paratë dhe sendet me vlerë të bllokuara ndaj këtyre shtetasve në Shqipëri kanë qenë të pakta. Ata kishin shpenzuar pjesën më të madhe të ardhurave nga mashtrimi, për të cilat kishin hapur 17 firma fiktive gjithsej. Por ndërsa këta shtetas ishin prej lehtë mashtruesve ndërkombëtar, duke u bërë atyre punën kryesore dhe duke përfituar shifra jo fort të mëdha, të tjerë mashtrues ndërkombëtar zgjedhin të vendosin Shqipërinë si një vend ku mund t'ia hedhin lehtë dëmeve që kanë bërë në vendet e tyre. Padyshim numri 1 të listës e mban supermashtruesi turk. Ai mashtroi më shumë se 400.000 qytetar turq me një vlerë të paktën 2 miliardë euro. Largimi i tij nga Turqia ishte numri 1 i lajmeve në media turke për disa javë, deri kur u bërë edhe arrestimi i tij në Kosovë. Pasi vodhi një shifër maramëndse, të cilën qytetarët turq e kishin investuar në një bursë kriptomonedhash, Ozer, miliarderi turk zbriti në aeroportin e Rinasit, ku edhe kamerat e sigurisë kishin fiksuar. Ai mori informacion se policia shqiptare po e kërkonte ta arrestonte dhe u zhvendos më njëherë në Kosovë. Çështja e tij ishte numri 1 i prioriteteve të forcave të sigurisë brendshme turke për shkak të numrit të madh personave të prekur nga ky rast. Ndaj ata ndoqën edhe në Kosovë derisa arritën ta kapin. I ardhur në mesin e prillit në Shqipëri u largua për pak ditë prej saj. Ozer në fakt vendosi të strehojë nga supermashtrimi në shtete ku raportet të ndërsjellta në fushën e sigurisë së Turqisë janë në nivele të larta. Por ndërsa biznesmeni turk nuk e gjeti dot një strehë në Tiranë, një tjetër mashtrues ndërkombëtar u fsheh prej shumë vitesh. Ata janë italian dhe kudo ishte të veshur mirë. Ky që shihni në ekran është një tjetër i dënuar për mashtrim në Breshja, i kapur në Shqipëri nga policia e Tiranës, i dënuar me 5 vite e 7 muaj burg. Ishte dënuar që në 2016 në Shqipëri dhe kishte zgjedhur të jetonte me identitet të rrem në Shqipëri. Mendohet që një pjesë e madhe të kohës që ishte në kërkim ndërkombëtar nga Italia, pas një mashtrimi që i kalonte disa milion euro, i dënuar me burgim 5 vjet e 6 muaj. Luigi Colozo nga Kozenca jetonte prej kohësh në Tiranë, por ndërsa ishte i qetë, një tjetër bashkombës i tij që e njohu një ditë në rrugë e informoi policinë shqiptare për identitetin e tij të vërtetë dhe për arrestin e tij ndërkombëtar. Fast Albania, njësia e re për arrestimin e personave me rrezikshmëri të lartë, mori pjesë në këtë aksion, pas gjith informacioneve të detajuara që mori nga Interpol Tirana. Operacioni ishte i thjeshtë dhe italiani nuk i bëri rezistencë policisë shqiptare. Ai u dërgua në Itali për të shlyer dënimin me burg për akuzën e mashtrimit me pasoja të rënda. Lista e tyre në Shqipëri është e gjatë, janë arrestuar në Vlorë, në Durrës dhe në kryeqytet, duke qenë se këto janë zonat që preferojnë. Lista mbyllet me Gabriele Taroni Longinoti, super mashtrues financiar, që shkakton dëme me miliona euro. Ai u arrestua në Rinas pak para se të largohej për të bërë dëme në një tjetër shtet. Prangosja e tij erdhi në 29 mars të këtij viti. Mashtrimi është dhe një vepër penale. Në Shqipëri, kohët e fundit, ai po pëson rritje të shumta. Në Shqipëri, mashtrimi është tetë i përhapur. Çdo vit po thuaj se 2.5% e të gjitha krimeve në rang vendi janë mashtrime. Ose e thënë më qartë, 2 në 10.000 banorë në Shqipëri janë mashtrues. Vetëm në vitin 2020, mashtrimi kishte rënë për shkak se vendi ishte mbyllur prej pandemisë. Nga të dhënat statistikore të prokurorive, rezulton se shumica e të arrestuarve janë meshkuj, afërsisht 87%, ndërsa 13% janë femra. Vetëm vitin e kaluar në Shqipëri u dënuan 6 shtetas tuaj për mashtrim, pjesa më e madhe e tyre ishin me shtetësi rumune. Aftësia e mashtruesve është e çuditshme dhe nuk duhet në një shkollim për të. Kjo për faktin se 80% e tyre nuk e kanë bërë arsimin e lartë. Përsa i përket gjendjes shoqërore, vetëm 2.9% e mashtruesve rezultojnë të punësuar në sektorin shtetëror. Në sektorin privat, 42% dhe 55% janë pa punë. Mashtruesit në Shqipëri kapen përgjithsisht vetëm një herë. 94% e të arrestuarve nuk kanë qenë të dënuar më parë për ndonjë vepër penale.
Në Tiranë jetojnë dhe veprojnë më shumë se gjysma e të gjithë arrestuarve, por statistikat tregojnë se në Vlorë, Shkodër, Durrës dhe Elbasan, tendencat janë gjithmonë në rritje dhe përbëjnë pothuajse gjysmën tjetër. Përmeti dhe Tropoja nuk kanë pothuajse prej vitesh të arrestuar për këtë vepër penale. Aktualisht në burgjet shqiptare janë në pritje të një dënimi 64 mashtrues, ndërsa 63 të tjerë e kanë marrë vendimin dhe vuajnë dënimet e tyre në burgje të ndryshme të vendit. Në burgje, numri i mashtruesve është i treti në radh pas vrasësve dhe tregtarëve të drogës. Format e mashtrimit në Shqipëri janë nga më të shumtat. Dhe jo vetëm kaq, por ndonjëherë ato janë edhe histori tepëros. I ndodhu në ndonjë moment në një situatë kur jeta të vë përballë sfidave të rënda, qartësia e mendimit bie dhe thjesht mund të bëhesh lehtësisht prej një fallxhoreve. Shumë mendojnë se falli nuk i ka ecur, por kujt i kushton financiarisht shumë bën denoncim në polici për mashtrim. E fundit daton në dhjetorin e vitit kaluar. Policia e Tiranës procedoi penalisht një 56 vjeçare, e cila në 2 muaj më radh, duke premtuar ndryshimin e fatit me anë të fallit, mashtroi një 35 vjeçare, së cilës dëshira për martesë i kushtoi 12.000 euro. Në fakt policia është përballur shpesh me situata të tilla. Denoncimi i parë bërë në Tiranë për një situatë të tillë kishte ardhur nga një nënë e tre vajzave të pamartuara, që i kishte dhënë fallxhores 3.000 euro për të ndryshuar fatin, por me që fati nuk u erdhi në derë, ajo bëri denoncim te komisariati nr. 1. Por harta e fallxhoreve të arrestuara apo të ndjekura penalisht nga organet ligjzbatuese është e madhe. Në Fier, fallxhoria më e famshme e zonës u arrestua 2 vite më parë, duke i marrë një qytetari nga Patosi për t'i ndryshuar rrjedhën e jetës 7500 euro, dhe gjitha kjo për t'i parë fatin në Filxhan. Por gjithçka që kishte nxjerr fallxhoria nga goja, nuk po realizoi dhe qytetari e denoncoi. Fallxhoria e Fierit, e cila banonte në fshatin e Radostin, shkonte në burg për herë të dytë, pikërisht për këtë vepër penale, mashtrimin. Ndonjëherë fallxhoret e shtirura bëjnë xhiro nëpër Shqipëri. Zakonisht, ato premtojnë martesa të shpejta, por edhe shërim për ndonjë të smur. Një fallxhore nga Fushkruja, ndër më të njohurat, u arrestua në Vlorë pasi vetëm me një premtim arriti të marrë 6 milion lekë të vjetra një familje. Kryesisht, mashtrimi ishte mbi gratë e familjes. Arrestimi i saj u bë sapo hynte në një tjetër familje po në Vlorë. Edhe ajo ishte arrestuar më parë për një vepër penale të tillë. Arrestime e fallxhoresh ka patur në Kukës, Shijak dhe Berat në vitet e fundit. Në të gjitha rastet bëhet fjalë për sasi të konsiderueshme parash që shkojnë në disa milion lekë. Por sa lehtë mund të mashtrohet një njeri? Çfarë bën atë që të bie viktimë e mashtrimit? Absolutisht ja i konsiderohet si një ndër mashtruesit më të mëdhenj në historinë e vendit, kryesisht me anë të mashtrimit jo shtegra. Në procesin gjyqësor tha se kishte arritur të mashtronte 380 të tilla kryesisht me premtime se do t'i bënte të famshme. Në procesin gjyqësor në qytetin e krimeve të rënda, tha se prej mashtrimit kishin rënë edhe gratë deputetësh dhe prokurorësh, por asnjëherë nuk i deklaroi se kush ishin ato. Gjithsesi, pasi doli nga burgu, vetëm pak ditë më pas u ekzekutua në afërsi të banesës së tij në Xhavzotaj. 26 maj 2014, Xhavzotaj, Durrës. Policia nuk arriti dot kur të agjende me saktësi apo të ngrinte një dyshim mbi ata që kryen krimin e vrasjes. Ai u qellua me disa plumba në të gjitha pjesët e trupit nga dy persona që ishin të maskuar. Dy ekzekutorët zgjodhën orën 22:50 minuta të mbrëmjes kur në fshatin Xhavzotaj nuk ishte pothuajse fare lëvizje. Tollia Sokoe, 55 vjeçar, kishte qenë në një vizitë tek ëma dhe po kthehej me taksi në shtëpi, ndërsa ekzekutorët e prisnin pak metra para se të hynte në portën e banesës së tij. Në dëshmitë okularve u tha se personat që e qelluan lëvizën me shumë shpejtësi dhe nuk ishin pikasur nga askush. Pas daljes nga burgu ai nuk ishte kërcënuar asnjëherë dhe kontaktet e tij fizike dhe telefonike të atyre pak ditëve nuk e çuan asnjë pistë policinë e qytetit bregdetar, e cila absolutisht gjatë gjithë kohës besonte se ishte në shenjakmarrje ndonjë prej 380 rasteve të nxjerra në procesin gjyqësor ndaj tij. Shpeshherë tollia kërcënonte në sallën e gjyqit se do të nxjerrte emra të grave
dhe politikanëve të cilët kishte mashtruar. Procesi gjyqësor ndaj tij ishte një histori më vete. Për herë të parë që nga krijimi i saj në 2008-ën, gjykata e krimeve të rënda u vu përballë një dileme nga vetë media, gjë të cilën nuk e kishte hasur më parë. Arben Tollia ishte bërë mik me të gjithë gazetarët dhe të gjithë ishin anën e tij. Biles Media e pagzoi si Kazanova shqiptar. Ajo erdhi për dy arsye. Shpjegimi që ai bëri mashtrimeve të veta binde në sy, se pjesa më e madhe e grave kishin shkuar me të, besonin se ai kishte para. Në dëshmitë e tij në proces, duhet se i çonte në një pallat që ishte në ndërtime sipër dhe u thoshte se ishte e tij dhe se kur të mbaronte do t'u falte në një apartament të vogël ose do t'u shiste me çmim tepër të ulët, duke përfituar nga gjithë kjo histori. Mashtronte dhe joshte gra. Ai akuzuai për përdhunim, gjë të cilën nuk e pranoi asnjëherë. Ai pranoi se shpeshherë luante me kartën e biznesmenit për t'i mashtruar ato, ose kur ishin të pasura, luante me histori të ndryshme, duke i premtuar se do t'i bënte të famshme ose do t'i çonte në agjenci mode jashtë Shqipërisë. Historitë e tij të mashtrimit me femrat ishin aq të shumta sa mbushën të gjithë tregun mediatik shqiptar për muaj me radhë. Vetë gjykata u vu në vështirësi kur lexonte tabulatat e tij telefonike, të cilat ishin të lidhura me aktivitete seksuale. Pak nga pak edhe vetë gjykatësit e kishin të vështirë të përcaktonin qartë nëse ai ishte fajtor apo jo për akuzat e ngritura. Megjithatë, për shkak të një marrëdhënieve me një vajzë e cila ishte nën moshë, ajo i dha një dënim me 12 vjet e qelirie. Gjatë kohës në proces, Tollia, duke i siguri bënde shantazh dy personave, një prokurori dhe një deputeti, të cilëve u kishte mashtruar bashkëshortet, por ky fakt asnjëherë nuk u vërtetua edhe pse ai pretendonte se kishte foto dhe video me to. Disa herë me radhë u dha urdhër që në qelinë e tij kryesisht të kryeshin kontrole për prova të tilla, por asnjëherë nuk u gjetën. Aq i famshëm ishte bërë sa kur hapi profilin e tij në Facebook, brenda në burg, merrte shumë mesazhe dhe kontaktuai nga shumë femra. Dënimi i tij mund të rriti kur në janar të 2014-s, kur doli me leje nga burgu për të festuar vitin e ri pranë familjes në policinë e Durrësit, u bë një denoncim se ai kishte përdhunuar një vajzë 30 vjeçare. Vajza denoncoi në polici se ishte duke biseduar me një profil me një foto të një emigranti nga Durrësi, i cili kërkonte të martohej dhe se doli në një takim me të për këtë qëllim. Por i shtirur sigurisht e daja e djalit për ta parë nga afër vajzën që kërkonte të martohej, ai kishte përfituar nga ajo. Gjithsesi, Tollia nuk u dënua për këtë rast. Vajza e tërhoqi denoncimin dhe pas 4 muajsh u lirua me kusht nga burgu. Pasi kishte kryer më shumë se gjysmën e dënimit të dhënë prej 12 vitesh, Tollia u ekzekutua 12 ditë pas daljes nga burgu. Mashtrimi ka edhe pasojat e saj tepër të rënda. Dhe në Shqipëri ndihet në shitjen e apartamenteve dy herë. Kështu e kanë pësuar shumë qytetarë shqiptarë. Ndonjëherë këto ngjarje kanë përfunduar dhe tragjike. Gjykata e Tiranës dha vendim e burg për dy ndërtues të njohur 3 muaj më parë për shitje të apartamenteve dy herë. Vendimi ishte 6 vite burg dhe dëmi që i kishte shkaktuar klientëve ishte 320.000 euro. Ky është vendimi më i fundit i një morie dhjetra e dhjetra rastesh denoncimesh për shitje të apartamenteve dy herë. Mashtrimi në këto raste ka qenë teje i rëndë. Edhe sot në dyert e gjykatave ka me dhjetra raste të personave të cilët presin me shpresë mos apartamenti tyre u kthehet. Ndërkohë që me ligj apartamentin e gëzon ai që i ka bler i pari në kohë. Ndërkohë që një pjesë e madhe këtyre çështjeve në një rast janë kthyer edhe në vetë gjyqësi. Vetëm rregullimi i ligjit të noterisë dha përfundimisht një zgjidhje kësaj situate dhe në dy vitet e fundit ende nuk ka ndonjë rast të evidentuar. Ato vinë të mbartura nga shumë kohë më parë, por që ka shumë gjasa të mos zgjidhen asnjëherë. Pavarësisht dënimeve të gjykatave apo arrestimeve të atyre që e kanë shitur apartamentin dy herë. Policia ka regjistruar vetëm një herë vrasje e nxitur nga rrethana të tilla. Ajo i përket biznesmenit Vasil Biba, i cili përfitonte apartamentet për shkak të punimeve në këto pallate. Një shitje një apartamenti dy herë dhe një borxh afërsisht 30.000 euro i shkaktoi atij edhe vdekjen. Ai u gjeti i vrarë me dy pluma në kokë dhe i groposur në Dajt, në vendin e quajtur Zabel. Kufoma u gjet nga një bari i cili menjëherë lajmëroi policinë. Në fakt, identifikimi donte kohë, ndërsa vetë bashkëshortja e viktimës kishte bërë denoncim për zhdukjen e tij, ditën që kishte ndodhur edhe vrasja. Vetëm pas gjetjes së trupit, policia arriti të gjejë prova të pakundështueshme për autorët
të cilët e kishin futur në një automjet dhe e kishin dërguar në Dajt, ku edhe e kishin ekzekutuar dhe gëroposur. Vrasja është cilësuar si më e rënda për nga mënyra si është kryer nga policia e Tiranës. Vetë viktima ishte dënuar dy herë më parë nga gjykatat për mashtrim për shitje dy herë të apartamenteve, ndërsa rasti më i fundit i një situate të tillë nuk ndodhi midis vetë personave që presin marrjen e shtëpive, por nga dy ortak. Ngjarja ishte e tejet e bujshme, pasi ndodhi në një zonë të mbipopulluar ku u përdorën edhe armët. Ngjarja u regjistrua mëngjesin e 13 janarit të 2021-shit në rrugën Ndremjeta këtu në Tiranë. Një prej biznesmenëve ngeli i plagosur në këmbë, ndërsa autori dyshuar i krimit, i cili u largua, u kap më vonë nga policia. Si pasojë përleshjes me armë, mbeti i plagosur edhe një kalimtar i rastit, por të dy personat që morën menjëherë ndihmë mjekësore nuk patën komplikacione për jetën e tyre. Dy ortakët kishin ditë që konfliktoheshin me njëri tjetrin. Në një rast ishin shoqëruar edhe nga policia, por pasi kishin dhënë shpjegimet ishin lënë të lirë. Përplasjet mes tyre lindën për shkak të pretendimeve se apartamentet ishin shitur nga dy herë, ndërkohë që ndarja mes apartamenteve në pronësi nuk ishte bërë siç duhet. Ata në fakt vjedhin shumë para. Ata shkaktojnë shumë probleme tek njerëzit, por dënohen pak. Kështu e thot ligji. Gratë kanë më të thjeshtë i çojnë drejt mashtrimit qytetarët, mbase nga që ato janë më të besueshme. Kjo është 64-vjeçaria Violeta Petro përpara se të shfaqej si përfaqësuese e UNICEF në Tiranë, ishte një edukatore kopshti. Pasi i kishte humbur punën, mashtronte biznesmenën duke u premtuar projekte të mëdha ndërtimi të financuara nga UNICEF-i. Ajo arriti të fitojë pak a shumë 100.000 dollar nga biznesmen në fushën e ndërtimit, të cilëve u premtonte se ndërtimet që do të bënte organizata do t'i jepeshin atyre. Ajo u kap që në mashtrimin e dytë, pas denoncimit të vetë biznesmenëve. Ndërsa ajo mban numrin 1 të mashtrimit të gjitha kohërave dhe u dënua me 12 vjet. Quhet Albana Laze dhe ishte aq e guximshme sa mashtroi personat më të njohur të botës së krimit në Shqipëri, se do t'i nxirrte nga burgu. Laze aso kohë 32 vjeçare merrte shifrat jashtëzakonshme, që e kalonin 100.000 euro me pretendimin se punonte në gjykatën e lartë dhe se mund të nxirrte nga burgu kudo. Mashtrimi i saj vazhdon të lërë pasoja edhe pas 15 vjetësh. Në Shkodër, u arrestua një 60 vjeçar që kishte ndikuar te kushurinë e tij t'i jepnin Lazës 100.000 euro për të nxjerrë të afërmin e tyre nga burgu. Edhe pse kishte tërmet dhe të gjithë shqiptarët u solidarizuan, mashtruesit bën punën e tyre. Ata pretendojnë gjithmonë të përfitojnë diçka në kohë të tilla. Një prej tyre nga Lezhë hapi faqe në rrjetin social Facebook dhe kërkonte para në emër të kryeministrit, duke vendosur edhe llogarinë bankare aty. 30 vjeçari nga Lezhë Arjan Meli nuk e kishte as pak problem situatën në vend. Ai kishte arritur të hidhte në llogarinë e tij bankare një shifër të konsiderueshme të hollash, të cilën policia e shtetit pas arrestimit të tij nuk e bëri të ditur asnjëherë publikisht. Ai vërtetoi se mund të fitosh 1 milion dollar në një kohë të shkurtër, por kjo nuk ishte një ëndër amerikane, por një perfeksion në mashtrim. Claudian Ciruna, 41 vjeç, i dënuar më parë për mashtrim, arriti të merrte 3 biznesmenëve 1 milion euro. Policia e prangosi atë gjatë të operacionit të koduar Lucia. Ai kontaktonte biznesmenë dhe u premtonte se do t'u siguronte leje ndërtimi në zona të ndryshme të kryeqytetit. Për t'u bërë akoma më i besueshëm, ai kishte arritur t'i bindte ndërtuesit se kishte studio avokatie në Milano. Nëpërmjet emailëve false bënte kontrata notariale fiktive, të cilat më pas ja prezantonte investitorëve. Tre prej tyre ran prej mashtrimit, ndërsa Ciruna arriti të merrte 1 milion euro. Veç kësaj, për të futur në Gratsk sa më shumë biznesmen, Ciruna hapi edhe një kompani call center me aktivitet në fushën e shitblerjeve të pasurive të paluajtshme. Zakonisht mashtruesit duan të përfitojnë para, ndërsa ata shkuan në burg vetëm se donin të shfaqeshin si inspektor të shish. Të gjithë historinë e tyre e zhvillonin në aksin Berat Ura e Vajgurore, dhe kur ndalonin të rinj me automjet, hiqeshin si inspektor të shish, vetëm se donin të shihnin reagimet e tyre.
u zbuluan vetëm pasi një njeri nga Durrësi, të cilët ju vunë ndjekje me automjet, lajmëroi policinë nga frika e një atentati dhe më pas u zbuluan se dy mashtruesit gjithçka e bënin për hobi. Ai ja biti të gjithë për mënyrën se si hakeroi jo vetëm shtetin shqiptar, por edhe bankën, ndërsa në kohën e pandemisë kishte prej atyre që u ankuan për mos marrjen e pagës së luftës, ai arriti pa punuar asnjë ditë të tillë të marrë 36 të tilla. 32 vjeçari nga Durrësi, Denis Trungu, u arrestua vetëm 2 ditë për para mbarimit të vitit 2020. 155 milion lekë ishte arritur t'i merrte shteti shqiptar me anë të mashtrimit kompjuterik si pagë lufte. Trungu arriti të ngrinde një skem duke përfituar nga periudha e izolimit gjatë pandemisë. Përmes një llogarie të hapur në një bank të një niveli të dytë, 32 vjeçari nga apartamenti i tij ndërhynte në të dhëna dhe hakeronte sistemin e ngritur nga qeveria për dhënien e kësaj pagë lufte. 36 transaksionet në llogari të ndryshme bankare brenda periudhës 3 mujore të izolimit. Pas transferimit të shumave, 32 vjeçari kryen të tërheqje nga bankat ku ishin transferuar këto fonde nëpërmjet kartave bankare ose duke u paraqitur edhe vetë pranë porteleve. Policia arriti ta gjej pas 6 muajsh, vetëm pasi një banke nivelit të dytë e kallëzoi si rast. Për të do të jetë në gjykat dënimi i tretë për mashtrim, nga 5 të tilla që ka marrë gjatë gjithë jetës së tij. Të mos mashtrohesh dhe të mos mashtrosh. Natën e mirë dhe pa çfarë.